Sot në New York është zhvilluar United Festival, festivali më i madh i organizuar ndonjëherë për shqiptarët. Por, me sa pash, sot ishte dita e parë dhe pash që kishte një pjesëmarrje skandaloze. Shumë pak pjesëmarrje dhe ishte për të ardhur keq, se si një organizim madhështor hidhet poshtë nga mos pjesëmarrja e shqiptarëve. Është për të ardhur keq në radhë të parë për organizatorët që marrin përsipër për të organizuar një event kaq madhështor dhe dështohet nga pjesëmarrja e shqiptarëve. Dhe kjo tregon edhe një herë që shqiptarët, çfarë do lloj gjëje të bëhet, nuk bëhen bashk asnjëherë. Imagjino, nuk bëhen bashk për festa, për muzikë, për argëtim, dhe të bëhen bashk për të ndihmuar njëri tjetrin dhe për t'i hedhur hadhin njëri tjetrit. Është shumë për të ardhur keq. Nuk e di se si do jetë nesër pjesëmarrja. Ju që keni qenë sot, më thoni ja vlen apo jo që të vi nesër, apo dhe atë bilet që të kam bler ta gris edhe mos të vi. Jam shumë kurioz ta di, ju që keni qenë sot, se si ka qenë nga afër festivali dhe se si jeni ndjer dhe çfarë emocionesh keni përjetuar. Pra me pak fjalë, ja vlen apo jo?